Familja gjashtantarëshe Neziri nga fshati Gaçk deri sot kishte jetuar në një kasolle e ndërtuar me llastër. Por fal fqinjet e tyre, vllaznim Shabanit i cili kishte ndërmarr iniciativë për të ndërtuar një stre, familja Neziri që nga sot do të jetë në kushte shumë më të mira. Iniciativës për ndërtimin e kësaj shtëpie u ishin bashkangjitur edhe fqinjet e tjerë dhe kushërinjt e kryefamiljarit Hysni Neziri. E përshëndes shoqatën Phoenix edhe donatorët, kushërinjt që kanë pas mundësi me bon. Zemat mas ti moshtë qysh me pritën, shumë falënderes për këtë dhe juve. Qysh me përshkru më mirë se atë jem këmë lasër, atë jesh me mojtë zjarë më kalton ditën, të natën, a këto në shumë më lem quë, në kërë jam quë, se këmë pas gajlë, pëse gara borë, se këmë pas këmë farë problemi. Kryetari Shoqatës Humanitare Phoenix thotë se janë shumë të kënaqur që kjo familje më në fund u bë me shtëpi. Kjo shtëpi është e 20-a nga Shoqata Humanitare, por me popullin jo vet, dhe besoj që edhe një 6 shtëpi para vitit 3 do të përfundojnë, se jemi përfundim me sipër, por gëzimi shumë i madh edhe për neve si shoqat, pi përfundojmë si më së miri këto shtëpia, dhe inshallah ky popull nuk nonet, derisa nuk nonet ky popull e Shoqata Phoenix nuk do të pushojë, duhet ndalë në ndihmë këtyre kategorive që janë në gjendje shumë të vështirë. Në emër të iniciatorit vllaznim Shabani për ndërtimin e shtëpisë, foli babai i vllaznimit Faik Shabani. Unë në emër të min personalisht edhe në emër vllaznim Shabanit du të përshëndeti shoqatën Phoenix, e cila e ka ndërtu këtë shtëpi për një muaj e gjys e ka shti këtë familje në kulum, se shumë o konë gjendje të vështirë. Du t'i përshëndes edhe të gjithë ata njerëz të cilët e kanë dhënë dinorin për këtë familje, se shumë o konë gjendje të rrezikshme. Shoqata Humanitare Phoenix, që nga fillimi i punës së saj, ka ndërtuar 100 shtëpi me ndihmën e donatorëve të ndryshëm.